Pas përfundimit të punimeve për vendosjen e ndryqimit LED në rrugën Daud Buriqi dhe Hafiz Sabiri Bushati, një tjetër rrugë me ndryqim LED do të shtohet Shkodrës. Aktualisht po punohet në bulevardin Zogu i Parë nga Parruca në drejtim të lagjes Xhabije, ku brenda pak ditësh do të përfundojë edhe vendosja ndriçuesve me kursim energjie dhe mitësor ndaj mjedisit. Një tjetër segment rrugor në Shkodër do të bëhet me ndriçim LED. Aktualisht po punohet në bulevardin Zogu i Parë. Këto punime pritet përfundojnë brenda pak ditësh. Për mua duket shumë mirë, fillimi i marr e vazhdoft kështu në këtë mënyrë. I bëhet shumë mirë, bëhet. S'ka pas fare tash, bëhet edhe më tepër. Ndryshim, po sigurisht, kur ka dritë, ka paraqitje më të madhe. Kështu këta punime janë domosdoshme për këtë një letë. Prandaj njëri duhet me pa atë që bëhet për mirë. Këtë mirë në boshke në erëmë. Rreth 50 milion lekë të rinjë është fondi që ka përfituar Shkodra nga ky projekt, i cili përfshin ndryqimin me teknologjinë LED të 11 rrugëve kryesore të qytetit.